Bankat dhe biznesi në Lezhë do të mund të kryen transakcionet e tyre në hipotek në përmjet një sporteli të posaçëm, ku pritet të kryen lehtësi për bizneset, por edhe për institucionet financiare. Ky shërbim i ri është prezentuar nga drejtori përgjithshëm i hipotekave, Ilirian Muho, sipas të cilit çelekti sporteli do të reduktoj kohën e marrjes së shërbimit pranë zyreve të regjistrimit të pasurive. Në rast të kërkesave të cilat vijnë nga fusha e biznesit, afatet të përgjysmohen, pra të mos presim afatin 7 ditor për të marrë një përgjigje, por në kushtet e veçimit të marrëdhënies son me biznesin në një sportel të veçantë, pa diskutim që edhe shërbimi do të jetë një standard i tjetër. Synojmë që biznesi të marrë në sportelet tona jo vetëm shërbim cilësor, por edhe brenda një afati sa më të shkurtër. Nga ana tjetër, zëvendës drejtori i hipotekës në Lezhë, Eraldo Smaçi, ka bërë të ditur se ky shërbim do të rrisë edhe më tepër të ardhurat pranë zyres së regjistrimit. Ndoj duke shtuar cilësinë, duke shtuar edhe shpejtësinë, kemi vendosur të përgjysmojmë kohën afatet ligjore për këto shërbime. Ne mendojmë që do të shërbejë shumë biznesit. Kjo nismë ka gjetur mbështetjen edhe të biznesit në këtë qytet. Dhe shkurtimi i afatit kohor, ofrimi shërbimeve cilësore, krijon një impakt në gjitha aspektet në punën e përditshme të biznesit dhe të biznesmenëve. Zyra e regjistrimit të pasurive në Lezhë ka përzgjedhur personel të specializuar për të ofruar një shërbim sa më cilësor.